Vane është fushnja e parë e lindur një minut pas mesnate. Stoja ka Panajotova soli në jetë fëmijën e saj të parë shëndoshe mirë. Pa dobro. Mirë, pak me vështërsi, por mirë, këto janë vështërsi të ëmbla. Ky është fëmiu im i parë, prej Koçanit erdha këtu të lindë. Një minut pas mesnatë u lind fushnja e parë, një fushnjë shëndoshe mirë, 3 kg e 720 g, i gjatë 51 cm. Pacientja këtë e kishte lindje të parë me rreziqe të shumta, e dërguar nga spitali i Koçanit. Lindja u krye me operacion cezarian. E për ta uruar atë, erdhën ministri i shëndetësisë dhe ministra për punën sociale. Jemi të lumtur që vitin po e fillojmë me lajm të mirë pasi që u lind foshnja djalë. Shëndosh e mirë. Shpresoj se i gjithë viti do të na kalojë me shëndet të mirë. U dëshiroj një vit të mbarë të gjithë qytetarëve. Si ministri për punë dhe politikë sociale, po e vazhdojmë traditën për lindjen e parë, që gjithsesi foshnjës si dhurojmë flori. Ndryshe në klinikën universitare për ginekologji në Shkup, pas vanes në bot erdhen edhe tri foshnja tjera, dy vajza dhe një djalë.